Mi mbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit Aldi, jeni me emisioni javore Urban këtu në studion e Televizionit Aldi. Sonte ne do flasim për çështjen e arsimit ku me mua me mysafir në studio janë përfaqësuesit e shoqatës të mësimdhënësve të arsimor dhe përkthyesve në Xhat Agushi dhe Shkëzën Limani. Mi mbrëma dhe mirëserdhë në studion tonë. E të nderuar shkuas gjatë këtij emisioni me përfaqësuesit e shoqatës të mësimdhënësve para arsimim dhe përkthyesve, do të flasim për qëllimet dhe detyrat dhe projektet dhe planin të ardhmen të kësaj shoqate. Zotëria Gushi, për fillim më mund na thoni se si ju lindi ideja në formimin e kësaj qendre për edukim dhe përkthyesve. Po, shikoni, është interesant se unë personalisht sa herë që në jetën time ka fillu diçka të përfundoje një veprimtari, ka mendu e para prakisht për një diçka të ardhmese me shka të mirem. Që që shoqata nuk është në një profesion këtu që ne do të mirem me këtë, por më ka lind ideja se 2007-ën kur misionin monitorus i bashkimit evropian përfundon të misionin, unë përveç që e kisha në shkollë punën time, në shkollën e mesme teknike, mendova me njëherë nevojën e popullatës e të rinjve për të mësuarit të gjuhës angleze, pra organizimin e kurseve të gjuhës angleze. Kështu që organizata e huaj, misioni monitorus, shkuan nga Preshjeva, i mbyllën zyrot, unë fillova me kurset të gjuhës angleze, duke bashkëpunue me ambasadat e huaja, sidomos me ambasadën e shteteve të bashkuara në Beograd, me ambasadën e Belgjikës, apo mbretërisë Belgjikës, të Suedisë e kështu me radhë. Dhe më kanë ndihmuar shumë në organizimin e kurseve të gjuhës angleze dhe kanë dalë kuadro shumë të mira që më pastaj kanë njoftuar se kanë pas rezultatet maja në studime. E, tash, pse e thash këtë? E thash që tani ka lindë një nevoj tjetër, në fakt pas një 4-5 mujve që mbajta grupin e partë të kursistëve, kërkonin certifikata, të certifikohen për studime master apo për qëllimet më të qëshme. Edhe kërkoja vetë, po edhe me bashkëpunëtorin të matër që e kisha Limon Kadriun, kërkonim ndo një shoqat që mirët me çështje të arsimit, apo të kulturës. Dhe ne gjetëm në mirëkuptim në Preshjev këtu me qendrën për arsimim multikulturor që e udhiste atëre Belun Nasufi. Kështu që e falimderoj që ai na ka ndihmuar atko për vulosjen dhe nënshkrimin e këtyre certifikata. Do të thonë, natyrisht gjithnjë duke i dhonë valide dhe ata që e kanë ndjekën kursin, jo me ndonjë farë qëllimi tjetër. E, tani, duke biseduar me vetun, por dhe me shokt e mi, me Qenan e Themin dhe me Shkëllëzën Limanin, nga njerë tupi edhe kafe, hajde se si ta formim një shoqat të njajshme, që ta kemi përra masë afermi dhe të dim të organizojmë dhe qështje tjera. Kemi bisedu dhe kemi formu e statutin e kësaj shoqate duke u bazuar në statutit tjera të shoqatave tjera apo të organizatave gjyqtiritare që veprojnë në Preshjev. Edhe ja kemi dalën të tje të shopmi për tema tjera të flasim. Zëtë Limara, vëndo thonë, që ka për qëllim pra formimi kësaj organizatë dhe gjyqtiritare për arsimin? Vetë emni dhe shkurtesa CFE e kësaj qendre ka të bëj me çështjet e arsimit, kryesisht edhe përkthimit. Këto janë të grumbulluara dhe do të kenë vend gjithë ata kuadra që janë të kyçura dhe që janë përfshira në procesin edukativ arsimor, si edhe përkthys zyrtar që kanë të bëj me përkthime zyrtare dhe profesionale. Kështu që me iniciativën e profesorit dhe qerve bashkëpunëtor, ne morëm iniciativën për themelimin e kësajnë qendre për arsim, me qëllimin e vetëm që të vim sa më shumë në ndimë dhe të imbulojmë ato hapsira, ato zbrastira, që dheri më tash kemi pase nuk janë prekur nga organet kompetente, sepse gjatë punës praktike kemi vërejtur se jo gjithë shka mund përfshin edhe mund të
mbulohet nga këto organe, kështu që kemi pa të arsyeshme që të themelojmë këtë organizat, duke regulu statusin bas ligjit aktual, dhe në status janë para pa qëllimit, detyrat dhe regulat qera që përfshin që kam për qëllim organizimin e procesit edukativ arsimor, mënyra ndryshme që parashin me ligj, mbajtjen e takimeve, trejezave, akreditimin e trajnimave, licencimin e mësimdhënësve, si dhe mjaft problematikat qera që me të vërtet e kanë preokupu deri më tash dhe do të vazhdojnë që të kenë arsimimin në komunën tonë. Mendoni se si organizatët jep një hof pra të zhvillon e arsimin në komunën Preshevës dhe më gjerë në Bujanos apo në përgjithësi në rrugën Preshevës? Vetë themelimi i organizatave ndryshme ka si objekt dhe qëllim që t'i nëzizë dhe t'i stimuloj ato organe që kanë për detyrë të bëjnë punën e tyre, po edhe në ato raste që t'ndikoj direkt apo indirekt që t'kryet dhe t'zhvillohet për parat aja aspekt. Për kështu që edhe ne mendojmë që do të bëjmë një nëzitje dhe do të zhvillojmë deri në një farmase edhe këtë proces tek ne. Zëri Aguq, apo na thoni diçka më gjithësisht rreth për statusin e kësaj organizate më gjithësisht? Po, shiko, për statutin e shoqatës së punëtorëve arsimor dhe përkthyesve apo mësimdhënësve, kam punuar më tepër që nani themi dhe Shkëllëzën Limani. Unë e kam lexuar dhe jam pajtuar në ato pikat që janë më kryesore. Normal aty kemi disa shtylla që në statut dhe natyrisht do të punojmë sipas statutit që do t'i ketë parasysh trajnimin e mësimdhënësve apo organizimin e seminareve të ndryshme për të gjitha lamit, për të gjitha lëndët në mënyrë që mësimdhënësit tonë të mos shkojnë në për qendra tjera, Vranje, Nishe, në Leskoca apo në... Unë personalisht kam qenë për një seminar 6 ditor, 6 net mërtet, 7 ditëve që jam këtuje, në Donjë Milanovac. Në thonën, me shpenzimet e mija atje, dhe është në bajtën ajo atje, por pse me argjimet mëlaja me shkuje punëtor tonë atje? Por ne do të mundohemi që në këtë shtyllë të bëjmë projektin, të konkurojmë, pastaj të ofrojmë mësimdhënësve që këtu të bëhet trajnimi. Pastaj, ka dhe shtylla tjera, si që tash më parë organizimin e kurseve të ndryshme, organizimin, jo vetëm të gjuhës angleze, pse unë jam i gjuhës angleze, por është nevoja kove të fundit edhe kurset e gjuhës turke, që shumë studentan po shkojnë në Turqi, por edhe në Kipro ka shku, si vjetë kanë shkuje, dhe pse të mos mundësohet që ata, po jo, edhe gjuhët lokale, kursin e gjuhës Shqipe, unë punoj në shkollën e mesme teknike, ka kolegë sërbe aty që japin mësime dhe thonë, jemin të interesum të mësojnë gjuhën shqipe. Sepse, do të ketë prioritet ai mësimdhënës i nacionalitetit sërbë që nëse e din gjuhën shqipe, nëse për një vend punës, dy konkurojnë, ai që e din edhe gjuhën shqipe, do të ketë përparësi, ata janë të vetëdijshëm për këtë. Kështu që, edhe organizimi i kurseve të gjuhës shqipe edhe të gjuhës sërbe, pse jo, do t'jemi ombrell e disa aktiviteteve, mandej Qenani dhe Shkëllëzini e në marë dhe gjithashtu me përkëthimet të teksteve, së në mos Qenani, do të në të ardhëm, pse të bëjmë aqë zhuhëm se kush për i përkëthen, kush është autori, apo përkëthuisi, por shoqata do të bëje përgaditjen, do të konkuroja, apo do të bëje një projekt, edhe do të thithet, do të afroje ekspert, njohës të mirë të gjuhëve për përkëthime, naturisht me bashk me atë personin profesional të asaj lande. Shumë nëse përkëthejat në një libër i geografijës, përkëthysi është i mirë, po mund duhet të konsultuat me geografin që është ma kompetent për t'i ndimuaj. Kështu që ka edhe tema tjera që ka të bisedohet kështu, po unë deshta të ndërlidhe i këtu të Shkëllëzeni përmendi shkurtesën CFE. Për ato deshën të pyesë, çka kuptojmë fjalën CFE? E po, mirë, shikoni, ka qenë ideja si ta emrojmë shoqatën, këtë shoqatë, dhe kanë kërku nga unë që t'jetë një shkurtes, një logo, në gjuhën angleze. Kështu që
Edhe pse emri është në gjuhën shqipe, shoqata e punëtorëve arsimor dhe përkthyesve, në gjuhën angleze ne e kemi bërë shkurtesën Center for Education, CFE, pra. Qendra për arsimim mund të quhet kështu. Dikush mund të thojë edhe education, edukim, por megjithatë e ka kuptimin më të fortë Center for Education, pra. Qendra për arsimim. Pra, vetë titulli, vetë emri, vetë emërtimi kështu ka të bëjë dhe përfshin lëmitë e arsimit dhe lëmitë tjera gjithashtu. Që shpresojmë se do të realizojmë, por unë kërkoj, ne jemi themelues, por kërkoj bashkëpunim nga të gjithë. Kjo mund të jetë ndoshta një apel apo një kërkesë në fund apo kujtim, po shpërzoj rastin edhe tani. Një kërkesë te kolegët e mi, sidomos të gjuhës angleze, por dhe të gjuhëve tjera që të na ofrohen, të bashkëpunojmë, sepse do të jetë në dobi të gjithë arsimit dhe të gjithë mësimdhënësit në Preshev, Bjanos, Medvegje dhe në tërë rajonin. Zëri Limona, po ndonjë se si organizatë që është e thirrur për arsimin, a mund të ndonjë se mund të rritni ngritjen, të ngritni cilësinë e arsimit në të gjitha nivelet, pra trajtimin profesional të figurës më të mësimdhënësve? Ne kemi të rregulluar me status fushat e veprimit të qendrës tonë. Kështu që kemi para pa që ndër si shtyllat kryesore të fushë veprimtarisë tonë të jenë katër. Një, si e para prej tyre kemi mendu që të jenë për shembull përkthimet zyrtare dhe profesionale nga gjuhë ndryshme. Pastaj si fushë tjetër kemi para pa dhe edhe kjo ndër shtyllat më kryesore është mbarqa dhe organizimi i kurseve të ndryshme profesionale zyrtare për gjuhë, duke fillu për gjuhën shqipe për ata që ka nevojë, për gjuhën sërbe, për gjuhën angleze, tyrke, dhe gjithë si pas nevojës, si pas kërkesës së po. Pjesë tjetër është edhe botimi i teksteve mësimore ose licencimi i tyre duke marrëveshje me shtëpitë botuese nga Kosova ose nga Shqipëria me qëllimin e vetëm që të licencohen dhe të akreditohen për përdorim edhe nga ne këtu në Preshev. Pjesë tjetër është edhe përkthimi i teksteve nga gjuha sërbe në gjuhën shqipe, domethënë duke i përshtatur lëmijëve dhe lëndëve dhe plan programit adekuat të ne. Pjesë tjetër është edhe mbarqja, organizimi i seminarëve dhe trajnimeve profesionale për mësimdhënës, sepse ne kemi përvoja të ndryshme kur shumë prej nesh na ka rastisur që të shkojmë në organizime dhe trajnime të ndryshme, kryekëpët në gjuhën sërbe, pavarësisht se një pjesë e mësimdhënësve kuptojnë gjuhën sërbe, mirë po një pjesë edhe nuk e kuptojnë, kështu që kemi para pa që seminaret të organizojmë në gjuhën antare duke i angazhuar profesionistët dhe ekspertët për lëndët adekuate. Sepse kjo është e domosdoshme, është e para parë me ligji për arsim, zhvillimi dhe ngritjen profesionale të mësimdhënësve, ku është e para pa edhe ndjekja e seminarëve dhe trajnimeve, trojezave të ndryshme profesionale, sepse për secilën prej tyre do të kenë pikë të cilat llogariten për një periudhë kohore se sa duhet të ketë një mësimdhënës për zhvillim profesional gjatë një periudhe kohore. Kështu që ne kemi menduar që të ta mbulojmë këtë hapësirë, sepse deri më tani kemi pa që edhe pse shkojnë shumica prej nesh në për këto trajnime, shpesh ndodhë që mos dalin me rezultate shumë të mëdhaja, dhe me thonë, mos përfitojnë shumë nga ato trajnime, për arsyeën e vetme është se është gjuha, jo zyrtare, që përdoret për ne, dhe me thonë, një pjesë ndërmuese nga ne nuk e kuptojnë gjuhën sërbe. Mirë po dhe është tjetra se ato seminare dhe kur vinë të mbahen Preshev, për shumica duhet të shkojmë ne dikun tjetër në për qytete qera të i përcjellim. Zdo me thonë si pa tjetër jënë të angazhuar profesionistët për të imbajnë ato seminare, sepse nga ka ndodhë që e ka fitu dikush akreditimin nga ENT dhe me profesion ka qenë për shembull geograf dhe kartë ligjeroj gjunë shqipë, ose ka qenë profesori elektros dhe kartë të mbajnë një seminarë
për zhvillim profesional, për shembull ose për standarde, ose kritikë diçka që do të thonë, nuk ka qenë profesionist i thirrur për atë, mirë po e ka fituar programin, kështu që ne synojmë që për vitin e ardhshëm 2015 dhe vitin shkollor 2015-2016 që së paku të kemi të futur në katalogin e seminarave të Serbisë, së paku 4 seminare të akredituara që do të bëjmë ofertë shkollave në gjuhën shqipe që të ndjekin këto programe, këto seminare, duke përfshi për, do me thonë, zhvillimin e standardeve për gjuhën shqipe, për gjuhën angleze, pastaj një fush mjaft e ndihshme dhe mjaft e kërkuar kove të fundit, është gjithë përfshirja në arsim, inkluzioni, pastaj planet mësimore, tekstet, kurikulat e kështu me radhë. Mendoni se me këto seminare të tilla do të ndihmojnë së pak mësimdhënësit që të punojnë me fëmijët e tyre dhe të shërbejnë shkollave të tyre nga këto seminare që përfitojnë? Mund të shtu pak më po, mundësi. Organizimi i seminareve është domosdoshmëri tani, domethënë e kjede me ligjë se mësimdhënësit nuk duhet të mbeten ata vetëm të diplomuar edhe kaq. Pra, është me ligjë që ata të perfekcionohen, ata të ndjekin kurse të ndryshme për të shku barabar me standardet edhe trendet evropiane dhe botërore. Nuk mundesh ti e ke kry fakultetin para 10 vjetëve dhe mo nuk lezon fare asgjë apo nuk shkon për seminare. Pra, është domosdoshme në radhitjen e punëtorve, ka punëtor që janë me vendim të përhershëm, por nëse bëhet reduktimi apo teplica teknologjike, ka me anë në shpreje, ai që ka certifikata më tepër, e janë të dytë të diplomuar me një kohë apo tek, ka me tjenë një element që ka me ndikue për mbetje në punë ai punëtor që ka të krymë seminare. Profesor, mendoj se ne jemi mbrapa nga seminare ku disë vendet e tjere në për Serbia o vende rajon ku seminarët të tila mbanë vite dhe më të më hershme, ku disë tek ne këto dy vitet e fundit kam filluar që mësimdhënësit të dërgojnë për seminare. Jo, vetëm, unë ju të rëgova në vitin 2002, me njerë mas lutës kam shkuen në ndonjë Milanovac dhe me shpenzimet e mija. Pastaj në Vranjë është majta një seminar edhe atje. Në kanë thirë në Nishë, s'kemi shku sepse argjime, në Leskoc apo dikun tjetër. Kështu që në vitin 2011, unë isha në kontakt me English Book-in, për fajtësin e shtëpisë botuse në Beograd, që bashkëpunon me Ministrinë e Arsimit, dhe i bona një kërkes, kisha raporti shumë të mira atëherë, dhe ata, duke më zgjedhër mua koordinator këtu, më besuan dhe të bëjën e këto renditjen, regullimin, ftesën e mësimdhënësve, dhe u organizua kursi seminari këtu në Prishtinë. Dhe më thonë, seminari i parë që është organizu dhe i fundit, kështu që une po e thëmë kanë jenë me keqardhja se edhe institucionet të zhdashtën të kujdesin, të japin për kraje, kur unë si individ kam mundën të kem një autoritet dhe të bi këtu një përfajtësit të Anglijës. Zonja Eliza Brown ka qenë këtu, në ka dhonën sugjerime, në dhonën, në ka shpërblu edhe me disa libra në shkollën e mesme teknike është në bajtur, kështu që 40 profesora të Prishtinës dhe Bia Nocit, bile në mesin e këtyve janë konë shumica shqiptar, po ka pasë edhe një 5-6 sërbe që kanë arë në këtë seminar. Dhe janë certifikua, po kanë marën certifikata që ju kanë shërbi dhe do t'i shërbej në të apëmën për me t'jenë ma perfekte dhe ma të duhur në punën e tyre. Të jeshtë ata përmenë këtu edhe një shembol tjetër ku para 2 vitesh me iniciativën e shoqatës personave me aftësitë kufizuara dhe organizatës ndërkombëtare Pubildit, janë organizuar 2 trajnime për mësimdhënësit me temën lidhur me plan programet individuale dhe inkluzionin dhe çështjen legjislative për arsim për fëmijët me aftësitë kufizuara. Mirë po, jo që përmes seminarëve mësimdhënësit më rrinë të përfitojnë kush e di çfarë informacioni nga ato që i kanë përfitu nga universitetet ose gjatë zhvillimit tyre në karierë. Mirë po,
për një çështje të caktuar, pajisim me një, sadokudo pajisim me informacione shtesë, me metodat të reja të punës, ose me format ndryshme të mësimdhënies. Kështu që ato kanë qenë dy seminare mjaft suksesshme të organizuara si në Preshev, ashtu edhe në Rovit, shkollat fillore. Mirë po, nuk ka vazhdu më të që projekti dhe ka mungu më bështetja Ministrisë Arsimit dhe institucioneve tona, kështu që kanë ngecur, edhe tash vetëm seminaret në gjuhën sërbe nga qytete qera janë funksionale. Shtoj edhe pak diçka, janë shumë të dobishme seminaret. Unë e majnë men në Vranjë, kam tjenën me një dy kolegët mi të anglishtës, edhe pytje që bëhen aty, janë pytje që stimulojnë, ty të aftësojnë. Për shumëll, ka arë profesoresha e Anglisë aty dhe që ligjeron te dhe në thot, bëne nga një vizatim, imaginoni ju dhe pastaj zidhe një partner të prej aty në që ishme aty 100 profesora, zidhe një dhe edhe aj tjetëri të bëje një të njëjtën një vizatim, një qka një, edhe bisedoni, bëni pytje se qka ke dasht të ushti me këtë vizatim. Unë personalisht bëra një tre këndsh. Edhe tash, ajo kolegja ime që ishte aty, profesoresha e gjuhës sërbe, një femër, edhe jam thotë muaj, what did you mean triangle? Qka ke nënkuptuje me këtë tre këndsh tu? Edhe unë bithëm, tre këndshi simbolizon mësim dhënsin, prindin dhe nëzënsin. Që është shumë tena që bashkëpunimi në mes tri shtyllave kryesore. Pas taj bithëm, edhe diçka tjetër kjo, është një organizat që mirët mardhenjet të i kufitare. Nuk e ditë ashtë emni një akumaru në gjuhën angleze, po edhe në gjuhën shqipe e egzistan, që përfshin Gjilanin, Kumanovën dhe në Preshevën. Këtë ndështë a jeni ndihoni edhe ju. Edhe unë pja përmendje se trekanë që tregon edhe diçka multietnicitet. Tregon që, ja, unë jam shqiptar këtu, ti e sërbe, ka bulgarë aty në atë seminar, ka tjerë, dhe më thonën, të rajoni përfshijetu. Përveç se arsimimit edhe kultura, do të bisedohen tema të ndryshme aty që aftësohen mësimdhënësit. Unë e fola për gjuhën angleze ma tjepër, po ajo vlen për të gjitha lëndët tjera dhe profesionet tjera. Profesor, me qësë jeni profesor gjuhës angleze, a më nda thoni se sa është interesimit rinjve që të mësojnë gjuhët e huaja në gjuhën angleze, apo frengë, apo gjuhët e huaja? Sa ka interesim të këtë rinjë? Më bjen këtë shumë që tash këtë pytje me bënë dhe mu dhe unë organizoj kurse private dhe ju marë pare. Nuk ka marë këtu se ata që i qojnë dinë se paguim të dhe mirë po, thëmë me këtë qardje sepse kemi pas mundësi, po tash do të kemi. Tash do të kemi ma tjepër me formimin e kësaj shoqate. Që ne të bëjmë projekte të aplikojmë dikon dhe të thithim donacione nga ambasatet e huaja apo nga organizatat e ndërkombëtare që kursi i gjuve të ndryshme, vetëm të anglishtës, po edhe gjuhës turke, edhe gjermane, edhe sërbe, edhe shqipe, të financohen nga ata donatorët e huaja që, kështu që kandidatët të mos paguajnë. Unë po e them këtë se, sepse unë mbaj privat, unë paguj qira, ku e mbaj të kursin edhe duhet që marë pare pa tjetës, sepse unë bëj haxime. Mirë po, nëse kjo do të ndodhe, unë shpresoj shumë se e kemi marë shumë seriosisht, do të ftojmë edhe kolegë tjertë në bashkëngjiten, nëse e fitojmë këto projekte, atëherë nëzansit kandidatët, pra nëzansit e shkollove fillore, të mesme studentët apo ata që kanë kry fakultetin, do të pajisen me njohëri të duke organizu kurse natyrisht projë, po e them projë gratis për ata. A mësim dhansit cili do qovë që e mbanë mësimin atyja paguen nga i donacion. I cërës gjutë që do të mbahet, ato paguen. Zëtë Limona, me ndonë se si organizat për arsimin që një thirë në të armën të organizonin seminare, jo vetëm 4 herë në vite, apo ndoshe seminare të jenë të regullë da për mësim dhansit? Po, përveç atyre që i cekëm, ne kemi mëndu që ta përsosim edhe ta pasurojmë bibliotekën edhe të vetë qendrës tonë, po edhe të shkollave me literatur profesionale edhe me literatur më tre që ka të bëj me mësimdhënje, me forma ndryshme të punës, sepse gjithë shka po zhvillo dhe ne duhet të jemi në hap me reformat në Sërbi dhe në rajon, sidomos fushën e arsimit.
sepse pavarësisht që unë nuk kam aqë shumë përvojë në arsim, vetëm për këto vite ka ndodhë shumë ndryshime në arsim dhe gjithmonë shkon tek ideja që fëmija të përfshihet sa më shumë, fëmija të jetë jo vetëm shikues dhe dëgjues në klasë, po të jetë edhe vendimarrës, të jetë edhe pjesëmarrës, kështu që ne kemi nevojë që rregullisht të mësojmë, të pajisim me informacione të reja, me dituri të reja, me forma, me metoda të reja të ndryshme të punës, me qëllimin e vetëm që të përgatisim nxënësit, po edhe më të rriturit, që të përshtatë tregut të punës, që të përshtatë nevojave të ndryshme, sepse nëse një mësim edhe nësë kam baru para 23 viteve universitetin edhe nxënësi i kohëve të sodit është në gjendje të përdor shumë mirë kompjuterin ose teknologjinë e avancume, kur dihet se sot zhvillohet në universitetet dhe shtetet të ndryshme edhe mësimin në distancë, mes mësim dhënësit dhe studentit, kurse të ne ka dhe asi kuadra që ende nuk din, ose nuk ka një huria që të mëdha për përdorimin e kompjuterit, ku dim se nxënësit tash nuk e ka bërim dhe vetëm mësim dhënësin në klasë, po e ka dhe internetin, e ka dhe televizionin, e ka dhe literaturën tjetër, kështu që ne përmendojmë që bashkarit të arrim ti për shtatemi tregut dhe në kërkesave aktuale. Profesora, a vëndë në thoni se si janë raportet të profesorin zënës dhe prendë, ju me qesë të jeni edhe mësim dhenës, si shini këto tri raportit të rekënëshën në mëzveti? Shiko, këtë është një tem të është që... Që se jemi të arsimi sa të parë po lidhët me... Por, thëmë të drejthën, është nivel duhur, por mungon ndoshta jo në mënyrë adekuate. Për shembull kemi raste, por në përgjithësi është e kënaqshme. Do të thotë prindërit janë të interesuar, vinë në shkollë, nëse është fjala për në shkollë, jo për po. Edhe pse ne nuk kemi të thirrur të fal të lasmi për shkollë sepse i kemi drejtorat, i kemi ato stafin tjetër atje që për këtë çështje janë më kompetent. Po me gjithat, unë me që jam punëtor arsimor, unë të thëmë se është e knajqme. Ka raste që, shumë për qëllime politike, kur në banë mbledhjet në fillim të vitit, i dini dhe gjithë se si shkojnë, nuk shkojmë se kush po zgjidhet antarë për prindve atyre dhe nuk vjen mirë, po kjo është që të temë, nuk du të hi nga ajo, ne jemi për shoqatën këtu dhe po flasim këtu për... Unë në rova pak më përpara, kur përmenda bashkëpunimin tim me... Ndështë ta këtë ndërmend me pytëm për bashkëpunimin. Lidhëm me bashkëpunimin, dështë të... Tek bashkëpunimi që thash në fillim me English Book, dhe English Book që është në Beograd, një përfajtësi e shtupi botusa, nuk e di si që e ndryshe, që bashkëpunon me Ministrinë e Arsimit për, si shtatë dhe shkëllzeni më parë, për licencim apo për organizim të seminareve. Edhe ata, kur kam qenë në Preshjev në 2011, në mars 2011, që unë kam qenë njëri nga organizatorët e atyre, por që e kam përfajtësu Preshjevën dhe Bjanosin këto, në kanë furnizu me certifikata nga Ministria Arsimit dhe nga English Book. Bëdhonan, sepse janë dy, ajo English Book quhet edhe English Language Teaching Association, që me përkëtyshtu shoqata e mësimdhënësve të gjuhës angleze. Apo e mësim dhe njësë gjuhës angleze. Pra, janë shumë të me vlerë këto. A, tash, më duke të pate fjallën se bashkëpunimi edhe me shoqata tjera, apo individ tjetër. Unë për jo thëmë kështu publikisht se jam shumë i hapër nga ndaj kolegëve të mi, sepse sa do që të ndish vetën se ke aftësi, nga njerë dhe nga ndonjë student ti përfiton ditë shka. Unë e kam vajzë në vitin e trendë studime, edhe si shta shkërzini pak më parë, pëmësojnë me trendet të reja. Edhe vajza gjatë vikendit që tash që kaloj, më ka bërë një pytje që janë duke punu tash aty, edhe unë u deshtë me hullumtuje në internet, për ta kuptuje. Pra, kuptone se nëse nuk je me trende, nëse nuk je me përcjellë internetin dhe të arriturat, e përdishme, jetë mbrapa. Kështë që kam bashkëpunim me kolegët e mi të gjuhës angleze, po thuajse me të gjithë, jo vetëm në Preshev, po edhe në Bjanoc,
Në Bianoc e kam kolegën që dhaj, mban kurse të gjuhës angleze, në Bianoc është çështja e organizimit të kurseve në mënyrë më perfekte, ka shumë të interesuar dhe edhe e përcjellin gjuhën angleze do të kursin. Në Preshev ka më pak, po ndoshta që në Preshev ka edhe profesor të ndryshëm, do të kolegët e mi organizojnë secilin veti edhe shpërndarja bëhet kështu. E atje ndoshta më pak ka të anglishtës që organizojnë edhe shkojnë me një vend. Bashkëpunimi tjetër, nëse ju intereson juve, e përmenda English Booking në Beograd që është, përfaqësia e Anglisë. Kam bashkëpunim me Cambridge School në Prishtinë. Do të thonë, bashkëpunoj me ata, tekste marr, i prezantoj në orët aty me që e majna që kursin e gjuhës angleze. Gjithashtu edhe në Gjilan, por aty nuk kam marr pjesë, vetëm kam kontakte në zyre, i kam vizituar zyret aty me aty. Por bashkëpunim më të fort kam me Linda Star, shkollën e gjuhës angleze, English Language School në Ferizaj që është. Më thonë, po si ka ardhën që kam bashkëpunim më të fort me ta? Bon stili, baza amerikane është në Sojeva, vër Ferizajt. Kështu që ata, kjo shkollë ka 10 profesorat të gjuhës angleze, ka gjuhës gjermane një, një gjuhës frenge. Pra shkollë shumë perfekte, profesionale. Duhet për të mësuarit e gjuhëve të huaja, së në mësë të anglishtës. Dhe ata është interesant, për çdo javë kanë nga një ligjerat, vinë Amerikanët ligjerojnë. Vinë oficer Amerikan, mund tjetë kapitena po qëfer, për oficer, për ndështë edhe ushtarë, për që është me profesion me arsim të shkajtje. Pra, ata vinë dhe ju japin sugjerime, këshilla dhe majnë ligjerat me nëzansit shqiptarë në Ferizaj. Unë, me që jam kontakt me ish drejtorin, sepse ajta tani është i ndjerë, djali vetë vazhdojnë edhe ish profesor i gjuhës angleze, me Fadil Berishën të ndjerin, a i ka qenë në themelius i kësaj shkolle, por ne kemi punu në Bonstil bashkë, kur kam qenë edhe une përkëtujës në Bonstil. Kështu që, derisa ishte djali, une filova bashkëpunimin, dhe tani vazhdoj me të birin e ti, Ridvan Berishën, edhe në une vitin e kalum, në mars në dukët, i pata në vizita që 36 nëzansat me që i kom pasën në kursë. Dhe, të thëmë të drejten, më kërkojnë tani edhe print, që kur piqona petë, sepse shumë njërë ma profesionale dhe ma perfekte, të në ditën kemi neta që. Kanë për cilë ligjerata nga se cili profesora që. Edhe unë jam krenar që i bashkunoja me ata dhe i qojnë nëzansët e mi. Por kjo ketë është private, shikoni tash. Tash në televizionën po foli diçka për një publicitet, për një reklam timën, por nuk po duhet, thash në fillim, po duhet të letjet në përmes organizatave jo qeveritare, e unë të mos një marë pare atyme, por mu të më paguje dykush për shembull, apo atë tjetrin të gjuhës gjermane, apo atë tjetrin të gjuhës turke, por nëzansit me këtë gjendja ekonomike tash që të fështirë pa punësia, të mos paguin edhe të përfitojnë një hori. Kështu, me lidhër me bashkëpunimin, edhe pse jo periudhë kohore e gjatë, ne kemi arritë të bëjmë kontaktet e para me qendrën kreative këtu në Serbi, lidhër me tekstet, me disa shpi botuese këtu në Serbi, po një bashkëpunim mjaftë mirë dhe solid me shpinë botuese nga Shqipëria, Albas dhe shpinë qera. Po ashtu mendojmë të ashtrim bashkëpunimin zyrtar edhe me institucionet tona lokale, rajonale, që tash posa dolim nga këto zgjedhjet e këshillit nacional që besojmë është një institucion që mendojmë që të bashkënojmë dhe na lidhin fushat e interesit. Edhe gjithashtu kemi bashkëpunim me disa qendrat të ngjajshme të karakterit tillë edhe në Maqedoni, po kemi disa tendenca dhe disa kolegë tonë që të bëjmë ura bashkëpunimi edhe me disa organizata dhe me qendra të huaja, si që përmend edhe profi, po dhe nga shtete qera. Për ata disha të pyes dhe marrë për bashkëpunimin, do të gjeni përkrahje nga institucionet arsimore këtu në Komunë Preshevës, po dhe instanca më të lartë të arsimit, për zgjidhjen e problemit të teksteve, këtë problemit që arsimi është me vite, pra do të ndihmoni ju si organizatë, kësa në organizatë për të zgjidhë problemin e teksteve dhe plan programeve? Së pari ne do të ofrojmë bashkëpunim dhe do të ofrojmë zgjidhje profesionale.
nuk nëse do të shifmi si palë e interesit, në me gjithë dëshirë do të ofrojmë gjitha mundësi dhe kapacitetet që posedojmë për të ardhë në ndihmë dhe për të zgjidhë ato probleme. Sepse pavarësisht se sa informacion ke, ose sa e ditur një, ose sa mund të kesh një uri për një fushë saktume, sikur një libër, nëse rri mbyllur, nuk ka vlerë. Kështu që ne mendojmë që të jemi të hapur, të bashkëpunojmë me gjitha institucionet, me gjitha aktërët, sidomos kësaj lëmije, për të ardhur në ndihmë për të zgjidhë problematikat e caktuara. Mirë po, pa ja na shkalua dhe pa i nënvlerësu gjitha ato suksese që janë arritur deri më tash, kur e dim se për një periudhë jo shumë gjatë, përmes Këshillit Nacional, po edhe më herët përmes angazhimeve të pushtetit lokal, kanë arritur që shumë tekste nga Shqipëria të vinë edhe të përdoren tash prej nxënësve tanë, diku sa kam një rionë rreth 50 tekste të Shqipërisë përdoren edhe në shkollat tona. Kjo është një sukses, mendoj që i mirë sa i përket teksteve mësimore, po pse jo të përshtatet edhe plani dhe kurrikula në atë masë sa është e lejuar me ato që na intereson neve më shumë, duke marrë për bazë kurrikulat e Kosovës ose kurrikulat e Shqipërisë. Zëra Gushe, mendoj se kemi në njerës profesional lëmive të arsimi që të bim pra seminarit të organizojnë në vendit tonë e jo të qojnë për vendet e tjera? Po, absolutisht, ne kemi njerës tonë që të gjitha lëmive që nëse këtu organizohet seminari, profesorët tanë apo ekspertët tanë të mbajnat, të menagjnojnë, ne si shoqat mundemi me thëmë me bo projektin, me kërkue, nëse e fitojmë atë projekt, atëre si shtatë dhe shkëllëzeni, ne do t'i ofrojmë njerëzve ekspert që të lëmive të përkatëse për t'i realizu këto seminare apo qëfar do vëpim të rrje tjetër, që fëshin edhe ato përkëthimeve të teksteve, në nuk zojmë i hje. Unë jam përkëthuis profesional gjyqësor, por unë nuk i hi një tekst, një tekstit shkollora që bërë. Edhe nëse i hi, i hi me atë profesorin që është përkatës i asajlande që ndimon, do dhëtë, mund të ketë një grup punëtorësh apo një grup ekspertësh që mirën me një punë për ta kryer atje. Dhe të organizoni të ardhme dhe kursen përveç gjuhës anglese dhe kursave gjuhëve të huaj këtu në komunë? Po, ne do të aplikojmë, ne do të bëjmë projekte. Keni planin të? Po, ne do të aplikojmë, do të bëjmë projekte, si që tashtë dhe në fillim, si vjetë kanë shku edhe në Kipro disa studentë, në pjesën turke e që, pra, ndoshta gjuhë angleze është prioritare, për aj që e dinë dhe gjuhën turke. Në Turqi, thotë gjuhën turke apo gjuhën angleze. Kështu që do të ketë edhe të tilë, tash marë të dhe nga interesimi. Këtë di se shumë nga të rinjë, për njofën e gjuhën në sërbë, ku në këtë shtetë dhe jetonë. Po, këtu është problemi se në Universiteti Novi Sadit po ofronë student që të shkojnë e të studiojnë edhe me një nga një rogë të mirë, sa unë e marë një rogë në shkollë të mesme që jam, për ju jetë bursë. Mirë po, shumica e nxënësve i shmangën që nuk e dinë gjuhën sërbe. Nuk është diçka që nuk e dojnë, apo diçka, por është që nuk kam pas shansë. Pra nda edhe kjo do tjetë një shansë i mirë që ne do të bëjmë projekte, ne do të bëjmë edhe nëse fitohet tenderi për të projekti për të mësuarit e gjuhës sërbe, njëri nga këto tjera të mësuarit në zansi dhe një shkuja dhe në visat, nuk është për një farë problemi. Nëse ka siguria edhe e din gjuhën një shkuja një studiojën. Zërë Limani, mendojnë se këtë organizatë që ligën i hapur është i vonuara, po ndështë ka qenë nevoj që të jetë më herët kë organizatë e tjilë për thirur për arsim? Gjatë kontakteve me profesor në qatin dhe me bashkëpunëtor që jërë kolegë Qenanin, po dhe disa njerës të kulturës, muzikantë, profesor të muzikës, kam pas si ide dhe si iniciativë qysh herët të marrin këtë iniciativë. Edhe me qëllimin e vetëm se i kam kupu ato probleme që po i cekim, edhe kanë mendu një zgjidhe alternative si dalin nga kjo situatë. Se me vitën atangojnë problemi arsimit, që përmendet të thosët gjdo vitë fillim vitit shkollor, njëtët problemet të arsimit. Po, mirë po, një gjatë që duhet
Mas kuptohet kjo që ne kemi formu parti politike këtu dhe do të zgjidhim. Jo, po shumë se as partitë politike nuk mund të zgjidhin të gjitha problemet çfarë ne i dëshirojmë. Po, kjo është një shoqat që i plotëson disa nevoja minore, dvogla, që nuk ka mundësi pushteti qoftë lokale apo i qendror të mirët me gjera pak ma të imta. Pra, është një... Shoqatat janë apo organizatat jo qeveritare i ndihmojnë qeverisjeve qoftë lokale apo aty në qendrore për t'i plotësuar disa zbrastira. Që ata nuk kanë kontë ashtu të mirën me këto, por me punë më madhore, por shoqatat janë të tilla që i nxisin dhe i realizojnë këto çështje që në esencë janë vitale, janë të rëndësishme. Shpreson se në tarëmën do t'i ndimojnë nga ana financiare apo në njëra ndryshme këtë shoqat që të marrë hapat e parë si organizatë? Si gjitha shoqat tjetër, më falë, por ne do të bashkëpunojmë, edhe do të bashkëpunojmë kështu ngushtë dhe ngrotësisht, sepse është një interes të përbashkët. Unë thash, kur unë kam mundën të organizoj një seminar nga anglezët, edhe të nga bjerë këtu libra në shkolla tje e këtë jonë, pse të mos të bëjmë na si shoqat dhe me mbështetje të pushtetit lokal, qoftë të na këtu në Preshev apo ata në Bjanos atje, sepse ne do të veprojmë edhe në Tërluginën. Rëndësishme është se jo gjithçka funksionon përmes financimit. Është prioritet se ne kemi si pikë qendrore vullnetin dhe angazhimin tonë pozitiv për këtë lëmi. Kështu që me një përkraje financiare ose me një mbështetje konkrete për projektet nga donatorët e ndryshmë, pse jo, ajo do tjetë edhe një nxitje dhe një stimulim edhe ma i malë që ne seriosisht të arrim të zgjidhim do një problematik që kemi para pa. Zërë Limoni, dhe të flasën sërish të kërësimi, një pyetje jeshtë të kësën shëqatës, sa kemi kualitet të arsimit në vendin tonë? Sa kemi njerës profesional që thirën për në ato lëmi? Qofsh në përgjësi të flasën për arsimin në Lugin Preshevës? Këto mund të përmendi vetëm në basë një urive dhe informacionere që ka monë mirë, sepse këto dykush dinë shumë mirë, ose dinë menagjusht të shkolla ose inspektorët komunal, kanë statistika dhe kanë dhana se sa i përgjigjen kuadrave, kuadrat arsimore, ato kërkesave që ka... Dhe shëtë përgjigjë sa ka kualitet të arsimit? Mendo për cilësin arsim. Kjo është mjaftë e ndihshme, këtë e dinë gjithë ata që i kanë kalu në për pankën shkollore dhe që ta shpunojnë në për arsim, po edhe gjithë më simulansit aktuale e dinë. Kjo është një çështje mjaft e ndihshme, sidomos tek ne, sepse po ballafaqohemi me shumë probleme. Më së pari me problemet organizative të institucioneve, pastaj me këto qëra. Jo që mungon disiplina në për shkolla, sepse zhurma punës është lejuar gjithkund. Mirë për organizime dhe strukturimi i mbrendshëm është ai që ndikon dhe kualifikimi mësimdhënësve ndikon në cilësinë e mësimit. Mirë, por ne kemi shembuj të mirë pozitiv në këtë aspekt, duke u nisë nga njerëzit profesionistë që bëjnë menaxhimin e shkollave, duke u nisë nga rasti pozitiv i pedagogut shkollës Miratocës, cili ka tregu shembull. Tani drejtor. Po, drejtori, po. Profesor, pibojmë publicitet, pak pibojmë atyje. Ajo është një... Do të me shti kafe me pakuit, përsaj. Ajo është një plus, një... Seriosisht një knajtësia dhe për ne, para qerve kolegë në për Sërbi, që të prezentojmë me një sukses dhe të arritur. Edhe ti, duhet me përmenë se ajo ka arrit shumicën e punës si pas dhanave që kemi ne, njërë të pavarën, në bashkë përni me kolektivin e ti, jo nga mështetje prej jashtë ose mbrej nëzitje qëtërë. Kështu që jo veç dojë mos pastërtia ose disiplinat duhet jetë cilësi arsimit, po ajo është arënsishme format, metodat e punës edhe të arriturat e nëzansve, përparimi të tëre. Duke pos finë ato se
edhe ma serioze tash po paraqitet zvoglimi numrit nxënësve, shorja paraleleve, teprica teknologjike që vërtet po paraqet mjaft shqetësim si të menaxhues të shkollave ashtu edhe të institucionet tjera komunale me tutje. Të ndëruar shikues, të ndëruar mësafir, nga jetare dhe minutët e fundit, shpresoj se sa të pak në gjithë këtë minutave ishtjelon pra rrëth organizatës juaj, që është të thiru pra për rrasin. Zreguishi për fund, cilë është mesaj juaj për gjithë shikues e televizion? Në e thash pak e shfrizoj rrasin edhe në fillim, i bëjë thirje të gjithë punëtorve arsimor, të gjithë mësim dhënzve, edhe studentëve dhe të tjerë, letë ofrohen, kanë kontakte tona të numrat të telefonit, ne do të kemi së shpeti dhe zyrën, që të antarsohen të kë shoqata jonë, është jo politike, është për të mirën e profesioneve të ardhme që po dalin dhe të egzistus që janë të arsimit. Në dëshpënonin të ardhme me institucionit arsimore? Po, gjithësit. Me shkollat? Edhe me shkollat, edhe me organit komunale, me të gjitha. Unë personalisht jam edhe delegati i Kuvendit Komunal, e kam obligim që të bashkëpunoj, por edhe natyrisht duke i shpjegu se kemi një shoqatë të tillë që do të jetë në dobin e të gjithve, do të i ofrojmë bashkëpunim edhe do të po shpresojmë të realizojmë qëllimet tona. Apel edhe njëherë të në bashkangjiten, pa të ngjyra politike, në bashkangjiten këtu se do të kontribuojmë. E përkroj plëtsisht ftesën e profesorit, gjithashtu dhe më thani edhe unë e mbështes, po pavarësisht asaj, unë do të përmendi edhe një detaj se ne do të bëjmë gjithë, që është e mundur që gjithë ata që janë të interesuara për konferencën shkencore ose për pjesmarin në për trujeza trumbullakta, diskutimi në për simpoziumit nëryshme profesionale, të vinë, të paraqitin, të lajmërojnë si cili për profesionin e ti që ti arrim të bëjmë urat dhe sepse ne kemi disa ftesa momentalisht për pjesëmarje, për lëmit ndryshme, kështu që të ofrojmë atyre që kanë nevojë, që kanë mundësi, që të shkojnë të kontribuojnë në punët e tyre hulumtuese, shkencore që vërtet të marrin merita dhe vlerat që u takojnë. Zregushi, Zërlimane, në një falimgjërit si pjesë e këtë emisionit që ju përgjegjët praftesës të jene pjesë në studion e televizionit Darmi. Falimberit edhe për juve që naftuat dhe realizuat emisionin. Falimderit shumë. Falimderit ishte knatësi. Të nëruar shukuas, ardhëm në fond të këti emisioni, ku me mua misafir në studion ishin përfajsusit e shëqatës të mësëndënzve, arsimorë dhe përkëtërësve, në gjatë Agushi dhe Shkëzen Limani. Ju falimderit për vëmendjen, natën e mirë dhe vazhdojnë dhe që ndroni dhe më tej me programet e televizionit Ardhi.